Thank you.
Io sono il direttore di cantiere, mi avvalgo di diversi capi cantiere, ho degli assistenti, ho circa una quindicina di persone direttive alle mie dipendenze. Abbiamo uno studio tecnico che è formato da una quindicina di architetti e un 5 ingegneri, perché noi facciamo cantierizzazione sia dal progetto strutturale che dal progetto architettonico. Noi abbiamo iniziato i lavori nel 2008. Il primo anno praticamente abbiamo fatto lavori di bonifica e scavi. In realtà la costruzione vera e propria del fabbricati sono iniziati con i primi getti nel febbraio del 2009. Attualmente siamo praticamente quasi completati tutte le strutture in cemento armato. In presenza sono il geometra della ditta Endokai SRL. Siamo presenti in Trento, dove attualmente stiamo svolgendo una lavorazione da noi appaltata. Come forza lavorativa presente in cantiere della Trento Futura, noi gruppo dell'Endokai SRL abbiamo adottato un sistema di qualifica che ci permette di capire a fil modo di selezionare i muratori dagli altri operatori come operaio qualificato o operai a titolo manovalanza. Absolut.
Gjatën, një këtë këpurve. Specët rëgjt, specët thot, në qugë. Come ti chiami Dag? Non mi ricordo più. È il nostro cugino. E Dag come ti chiami? Eva. Ma tu? Giovanna. Ah, Giovanna. Giovanna. Ah, Giacomina. Oh, mori rrugën
precise. Na kanë rrahore në shi, si thonë fjallë se din gjithë kush. Ujë që snecë nuk kepin kushe. Thank you.
Yeah.
тогітешні від Ільшину. Це все порвання пар'єтон. Цікаве, а від Ільшин пролесі до мосна секторія. Юкені вилитон італійна мав віддяжден мені бомож. Весок мені нюсі помаж. Чедритон думлет нормальне. Ні консорт. Ne vok ofuise e kuaj më gjimushme, ku ju kemi marrë rrugën për të arë në edhe. E nisi në malti të ashtë, cilët ishin synime të mërë. Në malti të ashtë, se më ishte marrë rrugën nga gjenja e veshtirë ekonomike që ishim. Ideja e saj kohë ishte që më kështë një punë që të kjo është një bazë për e vete vëzë të imaginë është kursit nga ambitën edhe ekonomi edhe për familje tjena. Ideja ishte për veti që të kemë një tarme për familje. Për të arritë dhe sot, që është një ditë, si e thatë ju ma përpare një ditë shumë e shënume, sepse aktiviteti ju i trektarë, si si shumë është një Itali, ka arritur një pikë të admirushme për të mos thënë të pa imagjinushme në momentet që ju jeni nisë. Me gjitha të për të arritur deri këtu, ju keni nisur nga një punëtor i thjeshtë, pastaj e pari hap që ka qenë privatizimit, ka qenë ai i një ndërmarrje private, artizanale. Pa. Dhe më tek? Një ditë individuale, që në atë kohë në vitin 2000 vendosa që ta që ishte një vendim shumë i vështirë për në atë kohë se kishte një vend punë të sigurt dhe do e lisha për me hapë një biznes të vogël që është të ishte vështirë të kisha një garanci punë, por vendas për e ishte madhe që unë kriosha një punë të timen, jo të isha në barës. Fillimi ishte i vetëm. Mësë nëj puna po zmadhohi, nevoja ishe të kjo është një bashkëpunim me tafit me i patjeta që në të kohë ishte vlajë. Mësë nëj edhe kunati gjoka dhe adhirën të jem një shoqëri që është edhe kjo këtu e para që është në do në të kohë. Dhe nëzëm që të hapim një shëshëri që ne të kishim sa ma shumë spacio për me madhë njerëz në punë që nga ditë individuale nuk mund të garantoshim atë punë që e garanton të një shëshëri e bashkume, si kur thotë. Pak nga pak shëqërit ose kompanit që kemi kryuar kanë punësuar të tjerë, ju kanë dhënë punë personal të tjerë. Këta janë emigrantë shqiptarë, qytetarë italianë, apo emigrantë të etnikëve të mëshme? Janë emigrantë të etnikëve të mëshme, sigurisht. Kanë gjitha shtetë dhe italianë dhe shqiptarë, sigurisht. Dhe pjesën madhë janë familjarë tonë të njërës tonë dhe etnikëve tjena. Ky sukses i punësuit, që nuk ka emër tjetër, është vlerësuar edhe me një çmim të për transizion, në marrë tuja, jo thjesht mizjerimi aktivitetit, por edhe një aspekt tjetër që rjevonte në mizjerimi aktivitetit, dhanje punë e personave të tjerë, ka bë që në marrë suaj në atë e konstrucioni, në 2008-ën është dhe në çmimi në Italia che lavora, edizione speciale, kështu shkruhet, njerëz dhe nërmadje. Motivimin e këti qmimi ne i ledzojmë së tjerave, që komiteti akordjusi i qmimit, në bazën e propozimeve të organeve rajonale, e ka zjedhën nërmadje në noce, konstrucioni mes nërmadjeve të tjera, që më shumë janë dëvuar në sektorin e nërtimeve. Me motivimin duke kontribuar në punën e saj për përparimin e vendit, si në aspektin ekonomik, ashtu edhe në atë social. Përveç komplimentit për këtë çmim të tepër transition, duhet të dija ku e menoni se është pika juaj e fortë
e aktivitetit tuaj. Çmimi kur na shton është një surprizë e vërtetë. E meritum që në aspektin social arritëm të ndihmojmë edhe integrimin e personave të tjerë dhe puna e madhe që kishim atëhet gjatë gjithë tyre viteve me integrimin si ekonomik dhe integrimin e kulturë. Mejtët, kjoj që më i fort puna, cilësia e punë që keni dhënë me aktivitetin e normalisëmi, ajo që... Pa tjera, cilësia e punës edhe zhvillimi ekonomis, zhvillimi i nërmarës tonë me hapa shumë shpejta në ambjentin e sektorin e delicës. Nërmarja ju i aktivitetin e ka në rajonin e Gjombardis apo edhe më gjërë? Jo, nërmarja ju në ka më gjërë. Aktualisht punem në provincën e Trentus, Trentino, Alto Adige, që kina i ka tjerë shumë malë edhe ati është vlajqe jeton atje dhe nuk kina limit për që t'jen atë përshëndon në Milano, në një rajon. Në këtë vit, në 2010, ju, ose më sakë, në vitin e kalun, keni të juar konsorcio. Qëfar objektiva që keni në këtë normalje të rejë, në të që në këtë supermarket të rejë, përsa i përket aktivitetit. Pa letësirsh ju jep ky formin njëri? Jena ma konkurent në ndërtimin, në punën tonë, në ambjentin e punës tonë. Kena ma letësira dhe jena ma konkurent në ndaj të tjede, pa tjede. Dhe ky ka qenë një investim shumë i konsiderueshëm për ne, që të arrim të grupojmë gjitha në marët që punë kina në zotre, sot përshatë. Aktualisht, këj konsorci ofron punën sa personave? Konsorci ofron punën dhe 200 persona. Dhe përfshin në sa në marë? Përfshin 12 në marë. Këj aktiviteti juj ka njësur në Italinë në marë. Por, si gjdo aktivitet gjdo nërmarjeve që është në zhvillime sipër dhe shikon pika arritjet, edhe i luja është një nërmarje që ka ecur. Menuar që të zgjironi aktivitetin të ujt edhe në Shqipëri? Edhe ti e kena menu të zgjerim aktivitetin, edhe ti e kam vlajnë e vogri që jeton vlajnë dhe babin, jetojnë atje dhe në matet në timit që quhet Kej SHPK që e kina ragupu në këtë konsorcio edhe këtë në madhe edhe shpesën e mundësin punësime dhe atje. Përmendëm Shqipërinë, sa e mundë në Shqipëria? Shqipëria? Vendlinja? Zdo Shqipëta e mundë në Shqipëria. Êshtë pjesa kryesore e një shqiptari atë prejardja dhe në mëmën shumë pa tjetër sa do që këtu të kina kushtet e mirë, sa do që këtë tjetër e mirë ashtë i dishka që gujë ramë që të mënë pëshonë dhe në vetë dhe kjo është i dishka që nuk gjenë fjallë. Lasëm të shi për Edvardin si person, ju e një Martin. Po, me mërtu. Tre fëmi. Me Valentini, kam tre fëmi, ty vajzë djarë. Kanë linur në Shqipëri apo në Italië? Jo, ato kanë linur në Italië. Dhe frekuentojnë shkollën? Shkollën italiana, pa tjeta. Si gjdo prind ka aspiratet e ti, në gjithë e fëmi dhe ju janë relativisht një mosh të njohë, edhe andrët. Për një të artme, si menoni të artme një fëmijë të tuj? Jitër një botë të shtje. Edhe si bërisht, bërisht si matë më ajë dhe të vinë, pa tjetër. Por, njerëzit jetër me shpresa dhe unë menoj që të arë një fëmijë një dhe tjetër. Të paktën ma ambicioz. Ju jeni në Italië të rikosh, me gjitha të
nuk keni shkutur nga Shqipëri, jam asë në Shqipëri, ju në stadion keni prindrit tuj, që jetojnë atje edhe vla. Sa ka ndikuar familja juj në formimin tuj, edhe në këtë vullnet të fort që keni edhe të lidhur shumë me punën, që vetëm në përmjet punës arrihet? Sigur se ndikimi është shumë i madh, patjetër, se prej ardhja e një baze, një edukatë të rëgurët me një përjadhje, një familje të konsolidume, si për është familje njënë. Ashtë baza themelore që ka ndikur të konë. Të jemi venosën, të jemi i sinqetë, të jemi rëgurët nga të gjitha pikpamjet. Pra kjo vjen nga familje. Sit që keni arritur ju, naturisht ka qenë vullneti ju, dëshira për të ecë për parës, gjithçka arrihet vetëm. Kë mund të përmendit nga personat që ju kanë qenë afër gjatë këtyre viteve në këtë rrugë që keni bënë? A është diskutohet se vetëm nuk arritit asgjë. Iniciativa mund të jetë individuale. Por përkrahja do tjetë shumë ma gjamë që të arrish suksese dhe të arrish në këtë pikë që kina arrit sot. Edhe një në personajet që duhet fëllëndrejnë burri motës, Gjoka, që edhe i ka qenë një mbështetje e madhe që ditën e parë që më kam marrë të vllaj, Alfredi, që është një person shumë i rregullt dhe shumë plotëson gjysmën time me pak fjalë në ambientin e punës edhe në ambientin që kena në të edhe një person tjetër, Agron Kthella, që punon me ne tërsa vite edhe ka arrit të integrohet edhe tjetër dhe një personazh kryesor i grupit ton nga puna dhe sinqeriteti i tij. Një të riu shqiptar që vjen në Itali, një emigranti që i kërkon të ketë arritje në jetën e tij në tokën e huaj në Itali. Eksperienca juaj, çfarë këshillash mund t'i jepte? Kushtet tonë në banë, kushtet e vështirë në banë martu në Itali. Por sot, unë shofë se Shqipëria ka kushte shumë të mira që të arrinë të ato të bazën dhe familjen të nërtojnë në vend vetë. Pa tjetër duhet sakrificë, pa tjetër duhet punë. Por jam i binu se pot dedikohen punës në vend vetë. Sot, Shqipëria ka gjitha kushtet që ti, ato kushtet që ne i kërkonim atë kohën nuk i kishim. Këtu përsëri në shtëpinë e Eduard Nocej, në Solaro, në rajonin e Lombardis, afër Milanos. Afër Sofers, nolen gjithë bashkëpunëtorët më të ngushtë të Eduardit dhe vetë Eduardit, dhe babaj Eduardit. Prej se cilit do kisha dëshirë të dhia ky bashkëpunim, që zgjatë të disa vite, arritje që keni pas të gjithë bashkë dhe i keni përballuar të gjithë bashkë, janë shumë të rëndësishme. Si mund të përshkruani këtë eksperiencë, që nuk është vetëm eksperiencë jetë, por është edhe eksperiencë punët në tokën e hujt. Po fillojmë me të parin. Atëherë nisim pyetjen me Fredin, që është edhe më i ri i grupit. Kur keni ardhur në Itali? Në Itali kam ardhur në 98-ën. Dhe jeni bashku natyrisht me familjen. Me familjen, me vllajën, motrën, burrin e motrës. Fillimisht edhe ju keni nisë punoni si punëtor i thjeshtë. Si punëtor i thjeshtë. Në 98-ën kam fillu si punëtor i thjeshtë. Në 2000 vlaj aktivitetin dhe mas një vitit fillon bashkëpunim në bashkë në tim. Ky bashkëpunim naturisht ka pas edhe ato vështirësi të veta?
vështërsit kanë qënë të mdhaja, sakrifizat mdhaja, lodhje ka pas të gjitha, ne në mundu t'i përbalem, t'u dalim me gjitha mundësit fortet tona. Je i knaqën për këtë që shëshnia ju i ka rritë dhe nësot? Jem shumë i knaqën edhe shëshnia të esë për para. Po i drejtohemi të shri Gjoksi, cili e ka dimuar Eduardin edhe në momentet e para, cilën Eduardi e përmendi edhe në intervistën e ti. Dy fjalë për bashkëpunimin tuj, për jetën edhe punën. Të shti, si shta ka thënë edhe Eduardi për para, ka ardhë në të vërdet, ka mas me jetë, ka që një momentit i caktuar që unë e kam një mojë një shqiptar për një një tjetën, plus që ishte edhe njëri afër imi. Nëse ne i duke pa që ishte, kishte tepër, ishte njëri ambicios kësaj për këtë punës. Filloj, si këmë të rrë thjesht, i rrës për para, e pashë ishte në rrimi me kapacitetin, me aktiviteti eci. Ja, aktiviteti eci, pakin ku e im. Edhe arriti që si tush paragalot dhe shumë tjerë përshqime. Edhe parashikime. Për shumë se nuk më mërme e që si Eduardi edhe me tjerë që ti kemi pas të andrë këtë minis. Që kemi pas të andrë më mërme e shumë më të vogla me minis ka Shqipëria. Kemi pas parasysh që në qërë aktualiteti kemi jetu që kemi lanë mërra pa. Por nuk mund t'jemi vetëm se të knaqëm, e shumë knaqëm për arritje që kemi bërë në të shtetë, dhe sa i që... Janë të dhjërës. Edhe nga ortakë tjetër i nërmarjes të i gonit, dim diçka më të ipër për aktivitetin e nërmarjes dhe bashkëpunimin me ortakë të tjerë. Dhe unë kam marrë një dali në 98, kam punohë 3 vjetë, në Shkodër, pas të jam se Eduardi jam më akushin jem. Jena më levë, me rrët një, me bo një nërmarje, se jena më letë huj e jena të huj, jenë dy probleme. Për me rrët i disa, një objektiv që e kena pas, jo ka ishtë të malë, sa kena rrët, po. Me rrët në një farë pikët, si. Me një objektiv të këtu? Një objektiv të këtu, me realizu i disa, si. Do t'a kishtë ava në gjithë koshme, të thamë dhejten. Kina bashkunu, aja kusheni, kje kusheni, dha i me, dha unë rrje Eduardit. Ti jam unu me bo punën njërë, sa ma precize, si dhejten. Që ma rrit, i disa si e dhe italian të ka nënër, të thamë dhejten. Kënë rritë shifën 250 punëtorë, nuk janë pak. Kënë punu, të lodhën, në sforcime, po. Kënë rritë i disa si... Jemi të knaqën për arritje? Tepër të knaqën. Kjo a bërë falë do ardhjit, se ka pasat iniciativen, guzimin. E ka rritë aty ku është e sot, e të ku jena në ne. Gjithë kjo arritje e juja duhet këtë një bazë të fortë. Jo vetëm një bazë të fortë për të pasë këto arritje, po dhe për t'i matë këto arritje. Afërsia juaj familjare me ortak, sa ka qenë rëndësishme? Dhe vërtet që fjala bashkimi bënë fuqin është pjesa kryesore, por falë ortakve, që në zullaj kunati dhe kushenjë, dhe sinceriteti edhe koreksia të tjene që ka pasnë, edhe vullneti madhë që kanë përpunën. E jam i vinu se kjo arritje është e përbashtë. Dhe është merit. Merit e gjithve, sigurisht e grupit shtaj, por edhe punëtorve që edhe ata janë në linjën e parë të punë, se punëtorin është ajka e një gjithë nërmarje. Dhe kjo vjen, ki bashkëpunim, ka që ishtë të një keni, vjen edhe nga thelbi familjes që të gjithë nga kanë edukur me
interesat punës, nga kanë ban një edukat tepër korrekte, që ne të dalim në jetë civile të jena të regullë dhe vendë tonën. Falim nërë, sigurisht, vjen nga familja dhe baba që me vujtjet më dhaja dhe sakrificit më dhaja në arriti, në edukoj dhe në dha atë që është kërësor të në bje të është në bitë vështësi që kena has kohë mas kohët. Dhe fjallën e fundi ka dhe unë dojë të isha dëshiru në Zotin Marë. Për këto admitje që bitu i kanë arrit të kejnë në tukën e bujë. Kjo është për imaginushme, se unë kam prejtë 5.000, kam 2 djemë, 3 djemë e 2 vajza, 2 djemë i kam Itali, i kam mërtu me këtë një, i kam prejtë me fukra lajkë, i e mu mi edukue me një frem që mos tjetë problematik, asë në shëqëri, asë në të gjithë, dhe me fremin e punës, më nuk më kanë shku damat mundë që kanë banë. Pësa rinë të një nivellë, së më ka shumë menja, se në unë fugara, unë të e kanë vrejtë në fugara dhe, e prej ardhën e kemi nga një familje që ka qenë e kavur, po ashtu në erdi kohës, regjimi, në bani punë në vetë, në që në zero dhe në zero, por unë me babin e kam vujtë, kurse fëmijët, pak ma pak, se kanë një, por këto janë rritë, me thënë, në një ambient të vështirë, por gjithësi u bënd të halal dhe të hajit. Si janë marrë me tisleshë, janë marrë vetëm e thjeshtë me punë, me djesë në balit. Fle i qetë, s'kanë probleme, s'kanë vetëm thjeshtë me punë. Lodhen shumë. Dhe e lodhja ju ka shpërbly, se kanë avancuë, kanë një 50 punëtorë, është i rallë që të ketë i cëpë shqiptarë që ka arë për atë i djeshme dur gjeva në Itali. Asë një mova unë si jam i jati, asë si gjithë kënë rrugë. Po gjithë shkave më bo me djerëse, me mune, me shpatëllë, me bashkëpunime dhe me vlajnë, me dhandrën, me shokën, me dhimi tonin, shqatarë, dhimi bushrejnë. Dhe janë këtu ku janë, ishala dhe ta kenë maljore në të gjatë. Mos të shkurtohet, të hecin edhe ma, kenë shtetin, punojnë, në dhe të hu janë, po shala dhe t'jemë Shqipëri, do të kryodit t'i shkatë që t'vinë, e t'investojnë. Ato kursimi që t'kryojnë të gjithë, t'vinë t'investojnë dhe t'yre. Këte ide e kanë, e di ka investu në Shqipëri, edhe këto t'jërt, nga dualisht, këte ide e kanë se dhe e këtyn e u duhet. Është dhe në linja. Inshallah, do të kenë shnet, punë, që ti mbijetojnë. Kështu si, unë jam shumë i kënaqen për fëmijët që kam, për mikun, për shokun. Inshallah, të kenë bollete dhe të punojnë sa më shumë. Kenë fëmijë të mirë, që është një është. Ja, Gott, es ist die Lindur, Tralle, Gott, Kurse,
Thank you.
Sipër për të bini kodë. Dhe i kajtë? Pari Sipër. E arrivato, è arrivato il musicista. Aspetta un minuto. Ciao. Signora, prego. Stasera? Sopra si fa un aperitivo, però non so se... Questo è il cantante che ti fa la concorrenza dopo? Grazie. Sopra stiamo facendo un aperitivo, non lo so che non si sa mai. Che si dice grazie. Andere. Fagli vedere. Piacere, Edoardo. Mia moglie. Una
immagino con lui pure con la mano. Thank you.
Ragazzo che ha meravigliato tutti a noi e che, come hanno detto i giornali, dal Domone ha fatto il imprenditore, e come il giornale dove qui io lavoro, che si chiama Mappo, e nel primo numero al 5 luglio 2010 ha scritto una pagina per quel ragazzo. E anche il mio Edoardo, che io lo invito a parlare per voi. Posso cantare? Faccio prima. Buonasera signori, io vi ringrazio che siete qua. Grazie di cuore a tutti. È vero, sono arrivato in Italia con Comoni come tanti albanesi che sono qua, che hanno passato quel viaggio da brivido, ma siamo tutti qua. Qualcuno non ce l'ha fatto, ma noi siamo tutti qua. E vi ringrazio tutti. Ho detto, era meglio cantare. Ringrazio tutti gli italiani per la loro accoglienza che hanno dato sia a me che a tanti nostri connazionali. Soprattutto ringrazio due società che noi collaboriamo moltissimo, come la GDM e Colombo Costruzioni, che sono anni che ci danno la fiducia. La GDM è... Signori, è dal 98 che li conosco, che lavoro con loro, e la Colombo Costruzione dal 2005. Vi ringrazio molto. E tutti. Un riconoscimento per la ditta Colombo Costruzioni. Noi abbiamo preparato un premio. Se il signor De Bernardis può venire qua. Ma è il direttore della Colombo Costruzioni. Questo è un premio che noi abbiamo preparato per la ditta Colombo Costruzioni, per il suo fiducia che ci ha dato gli ultimi 5 anni. Noi la ringraziamo molto. Grazie. Grazie a lei. La ringrazio. Io non so cosa dire, non penso che nessuno di noi se lo aspettava, e ringraziamo chiaramente per il lavoro e per la collaborazione il signor Edoardo Bercai e tutti i suoi collaboratori. Grazie ancora. Grazie. Invitate altrettanto anche della GDM, ma ne sono arrivati pochi. Ma noi chiediamo che anche il rappresentante della GDM qua nella nostra festa, signor Barilli, che si presenta da noi. E signor Barilli è anche il padrino di mio figlio. Ringrazio dell'aiuto e del lavoro che abbiamo fatto. Grazie a
tutti voi. Grazie comunque a tutti. Un sincero ringraziamento soprattutto alle banche che ci hanno sostenuto anche nei tempi difficili. Qua abbiamo la Banca Intesa, la signora Nicoletta Basilico, Unicredit. Al nome di gruppo Ndokai, il presidente signore Ndokai, per dare qualche prezzi per i lavoratori, per i collaboratori, è il primo e il miglior manager in questi 10 anni di attività. Beh, glielo ho dato mio fratello. Non ho... Manuale. Il primo manuale. Essere sincero, è il primo manuale che ho avuto. Allora, grazie per il premio e grazie a tutti che siete venuti qua. E buon anno a tutti. E spero che sia un anno migliore. Grazie. Per il loro grande contributo insostituibile in questi 10 anni. Il premio è per il signor Jock Soggia e Agram Tela. Tanti ti conoscono Johnny, noi ti conosciamo anche. Grazie, un sincero ringraziamento a tutti che siete qua. Grazie a voi, è stata anche la nostra crescita. Grazie di nuovo a tutti. Ringraziamo sia presenti, sia non presenti di GDM con le costruzioni che ci hanno dato una mano a arrivare fino a questo punto dove siamo. Per il miglior dipendente in 10 anni che da 2000 ha lavorato con la nostra ditta, il premio è per... Io invito qua Simon Marco. Io mi chiedo scusa, ma Simone non parla bene italiano, lavora bene. Stasera qua abbiamo tanti ospiti, sono tutti speciali per noi. Io vi ringrazio di essere venuti. Stasera c'è con noi il signor Lescola, che è l'ambasciatore albanese che è in Italia. La ringraziamo di essere venuto da noi. Abbiamo con noi anche il signor Edoardo Biazizzo, se non l'ho detto sbagliato, spero. La ringraziamo di essere venuto con noi, è un amico di ambasciatore Renzi, del gabinetto del nostro presidente del Milan, Silvio Berlusconi. E sento che gli albanesi sono da 500 anni milanisti, perché vedi la bandiera, è lo sapere. Ringraziamo anche il deputato del Parlamento albanese che è arrivato da noi, il signor Giovanni Cadelli, onorevole del Parlamento albanese. Io invito il signor ambasciatore. Buonasera a tutti, Mimrama Zile. Il nostro ospite d'onore stasera è Edoardo. Tutti noi partecipiamo. Quando lui ha iniziato a emozionarsi, ho pensato, perché si emoziona lui? Lui deve essere orgoglioso. Noi dobbiamo emozionarci. Lui ha fatto un percorso meraviglioso come tanti albanesi e io mi sento veramente orgoglioso. Lui è uno dei 26.000 albanesi che hanno fatto lavoro per le loro famiglie, hanno creato lavoro per gli altri. Mi sento orgoglioso perché sono un albanese, perché faccio il rappresentante del mio paese albanese.
vedendo è un luogo di manifestazione stasera, festeggiamo tutti insieme, festeggiamo albanesi. Solo 20 anni fa lui con tanti albanesi veniva con gomone e con barche per una vita migliore. Hanno cambiato l'immagine della loro famiglia, hanno cambiato l'immagine del paese e grazie a loro noi abbiamo l'immagine e questi rapporti con l'Italia. Entrando in questa sala di manifestazione abbiamo visto tante bandiere albanese e noi dobbiamo essere orgogliosi perché grazie agli albanesi, che non sono poco, più che 500.000 che vivono in Italia, abbiamo creato questa possibilità di alzare la nostra bandiera, alzare l'immagine d'Albania di albanesi. Quindi vi ringrazio gli albanesi che sono presenti, soprattutto gli imprenditori che danno una buona immagine a noi e al nostro paese. Io ringrazio questa sera tutti gli italiani che hanno lavorato con noi, che hanno accettato i nostri cittadini. Grazie a tutti gli albanesi presenti. Grazie a tutti gli italiani presenti. Ringrazio soprattutto la famiglia dell'Eduardo, madre e padre, i figli di Eduardo. E ho detto una cosa che mi rimane e voglio ripetere pure con voi. Perché io ho avuto la fortuna di essere cresciuto con loro, quindi non faccio stasera solo l'ambasciatore, faccio pure il suo paesano. Abbiamo visto, come abbiamo vissuto tutti, le difficoltà che ha avuto la sua famiglia di vivere e di crescere in Albania, in quel momento difficile. E quando ho visto la situazione attuale di Eduardo e della sua famiglia, ho detto fai parte del nostro orgoglio. Ma non si nasce in nulla, perché lui è stata una grande famiglia e grazie al lavoro che ha fatto all'estero, ha fatto di nuovo nozze in una grande famiglia, non solo albanese, ma con nome in Italia. Quindi grazie Edoardo, grazie ai padri che hanno cresciuto un figlio di me. Io voglio ringraziare il mio amico e collaboratore del governo italiano, nel cabinetto di Berlusconi, Edoardo Biazzizzo, che ha voluto venire con me. Non solo partecipare, ma festeggiare con un albanese che ha fatto un nome in Italia e con un albanese che festeggia con gli albanesi e con gli italiani insieme. Quindi grazie per la sua presenza. Io ringrazio pure l'onorevole Cadelli che è venuto stasera a partecipare, un rappresentante del Parlamento albanese. Ringrazio gli artisti famosi albanesi che solo fanno veramente l'immagine dell'Albania e il patrimonio del nostro paese e con i concerti che hanno fatto dappertutto in Italia, con loro mi sono visto spesso, ci sentiamo tutti bene. Io come ambasciatore d'Albania, come ambasciatore di albanesi, veramente mi sento commosso, orgoglioso che noi abbiamo arrivato fino a questo punto, ma non è la meta, noi andiamo avanti perché siamo una nazione che lavora, è una nazione orgogliosa che lui, come diceva Edoardo, con questa bandiera nero e rosso, non solo sportivo ma orgoglio nazionale di spirito, noi festeggiamo stasera. Sicuramente andremo molto di più in avanti e prossimamente saremo come tutte le nazioni nella stessa famiglia, famiglia dell'Unione Europea. I cittadini hanno già arrivati con la liberalizzazione dei visti un mese fa, pure noi
l'amministrazione della nazione arriverà a questa metà. Quindi grazie questa sera, grazie a tutti per la partecipazione. Mi sento adesso io emozionato di finire. Faccio un brindis per tutti. Zuar, salute. Salute a tutti. Ambassadore, abbiamo anche un premio per lei. Per essere sincero, il miglior premio per me è essere qui stasera presente con voi. La ringrazio. Signori, io vi ringrazio tutti, ma io dovrei ringraziare anche i nostri dipendenti, che senza loro noi non saremo qua, di sicuro. Io vi ringrazio tutti, sono tanti, a essere sincero, non ho invitato tutti, ma abbiamo fatto un'altra festa un mese fa, perciò sono circa 250, ma non li abbiamo invitati tutti. Io ringrazio tutti, presenti e non presenti. Grazie a tutti. Signore e signori, anche un'altra volta io sono onorata a dirvi benvenuti in questa magnifica sera del gruppo Ndokai. Sono 10 anni di lavoro e di successi, ma dobbiamo anche cantare e ballare dopo. Così. È un gran piacere per me a presentare per voi il miglior cantante di musica tradizionale albanese da scutere, il signor Bujar Çamili. La nostra cantante più popolare in centro Albania, signora Artiola Tosca. Un cantante che canta canzoni dal nord al sud dell'Albania con grande professionalità, signor Hayreddin Jeta. E per ultimo, i fratelli Lesci, che piacciono a tutti in Albania. Soprattutto a Eduard Ndokaj, sono i suoi cari amici e che stasera, in una sorpresa, hanno dedicato una canzone al gruppo Ndokaj e al titolare del gruppo, signor Eduard. È un onore a presentarvi, sono pregati di venire qua e di cantare per tutti noi con la loro musica i fratelli Lesci. Chiediamo scusa ai nostri amici italiani che non possiamo tradurre la canzone, però spero che vi piacerà. Tenderuar, mi safir, po jau tham shqip mirë mbrëma të gjithëve. Urojmë shnet, jetë, lumturi, fat, mbarësi, në jetë e në çdo tërtim të jetës tuaj. Bashkësi në Sofër të Manatis, në mes të Milanës të Italis, sjellë për shnetje konga jonë, firmës Noca e Konstruksion. Oh, Batman!
që i patem për sëllë të jetë për mbi krysi hakubet por e mora një ma zotit ju mush mendja e dindocit trem dhe dë vjeqne mosht mirnis o mori rrugen e greqise Çiftaris se kamar ku
kretë jetën e ti dhe suksesi si fjalli ri. Nga një pytje prapja bon, si thonë fjallë se haqë se lajë. Se gjithë kush është kureshtar, me një mirë për qdo qiptar. Na përgjigjet, një fjallë gojet nuk i hiqet. Kur gjaz bëshim unë për veti, që se shqip që ka e freti. Nuk jam thjesht një mikë e la, jam ortot që bojnë kala. Kërë gjemë forëcen kjo qipni. Me do djemë e pas nga këmi, dash për pun, dash për urti. Për e të ndocën me trajku, një shimë strofën me poshku. Se e mollë ashtë puna ti, mes një Herna
harroj Me qëfar shohje, me qëfar një Ko me alkohan qipëni Ku ti heti ferra driza E mropjant me hy me viza Ku ti heti ferra driza Thank you.
Ku e shkoj jetën tash sa mot, veç për ty më rrëf zemra mira, e prej malit dhe valot. Gjegje tosk malci jali, janë një kom me udas duron, funë maje një shqipni, e një gjutë gjithë dhe në bashkon. Që është malku ku shqet nga trime, nër të vlazën shoq për shoq, ku shi danë në fjalë në shkrime, qa natyra vetë për poqë. Ju faleminderit, grazie tutti. Thank you.
Pavarësisht jemi në shpinë e tyre. Buonasera a tutti amici italiani, anche se siamo a casa vostra. Mi mërma ju gjithë emigrantëve që jeni këtu. Buonasera a tutti i emigranti albanesi che siete qui. Mi mërma trupa a shkëllqyra artistike. Mi mërma i kantatori meravigliosi. Buonasera. Kantasini dhe qanë që... O il gran piacere. Jam i panishën këtu me ftesën e nëse SHPK, pra me ftesën e Zotit Edi. E sono stasera qua con voi, con l'invito di Presidente e Signore Duarte Dolce. Cili më ndërojnë për të marrë pjesë dhe për të ndashtë bashku zimin. Che mi ha onorato per partecipare e condividere con voi il piacere. Përvojën dhe suksesin e 10 viteve. L'esperienza e successo negli anni. Një përvojë shumë e mundimshme, por e suksesshme. Un'esperienza grave, ma successiva. Shkrenarisim se përfaqësuesit të kësaj kompanie në radhë parë ndërojnë familjen e tyre, prindërit e tyre të mrekullueshëm. È un gran piacere perché i fratelli onorano la sua famiglia. Vendingin e tyre nga Panardhur. Il suo paese da sono arrivato. Me një gosësht lartësojnë emrin e emigrantit të cilët të rritje janë parë në sytë tjetër. E nello stesso tempo fanno che hanno cambiato il pensiero per gli albanesi che fino a ieri, diciamo, hanno avuto una figura non così bella. Puna e disa viteve, komercia dhe rezultati së bashku me suksesin e kësaj kompanije kanë bërë që shumë shqiptarë të njëjnë krenar në Itali. Il lavoro di 10 anni e i suksesi di questa azienda
stupendo, hanno fatto che tanti albanesi in Italia si possono sentire orgogliosi, scusa. Un dua t'ju uroj të gjithë dhe ju, familjeve tuaj një fit të mbarë. Vi auguroj tutti voi e le vostre famiglie un buon anno. Dua t'ju uroj familjes ndosaj një jetë të gjatë, suksese në punën tuaj të mrekullueshme. Voglio augurare alla famiglia ndosaj tanti successi. Ju falenderoj edhe si bashkëshatare juaj, por dhe si deputeti i Kuvendit të Shqipërisë, me gjithë zemër sepse vërtet ja keni lartësuar emrin shqiptarëve. Vi ringrazio come il vostro compaesano, ma anche come un onorevole del Parlamento artistico, la cantante di Margulusha, che si detta una persona in un'altra parte di Gesù, mi fa rendere. Prendere il giro del suo. Grazie a tutti. No, volevo dirvi che Edo ha promesso in questa occasione, per il decimo anniversario della Dokai, di entrare in dieta. Oh.